mosfolmë, mbylle. Dy konkurentet seksi kapen kesh me njëra tjetrën, ti hipja sipër. Takimi i Alvisës me Bashkimin solli debat në studio, ndërsa vajza u komentua se ishte e ftohtë në takim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ada e ka komentuar si një takim në shkollë fillore, atë të rinjve, ndërsa Alvisa i është kthyer. Mu duk fiksi ato takimet në shkollë fillore, asnjë emocion. Të betohem që e prisja. Ndërkohë që Alvisa thot, aty kishte flirtim, kërkes llogarie, ti çfarë bëre me Edin? Asgjë. Po ti pse nuk fole? Logjiko, arsyeto vajzë dashur, flisni me argumente. Alvisa mu duket shumë e tërhequr, Bashkimi më pëlqen. Por si shikoja Bashk fare në takim, ti i hipje sipër, flit me argumente, kujt i hipa sipër unë moj, mos fol kot. Ka qenë debati mes vajzave i cili ka agravuar me tone dhe me zëra më të lartë se normaliteti.